Po ti pyti herë Alban ku ta fusish Alban. Pyti herë, pastaj Ja, ne. mu më thatë, hajde, vlla. Okej. A më thatë vetë, vlla. Maj qetësinë aty ata, o el djali, maj qetësinë edhe A ti bën më se. nxjerr mu pe tu Viktor, më qit jashtë. Ja, rri ci, rri Qit mos ta se s'du me myll live-in është. Jam të të shoh bi kryet në djalit në A gjëje. ke mundësi me nxjerr se jo të shtëpisë me thotri. A bën me nxjerr mu jashtë. E, po s'kam si me nxjerr, je ndaj fin tam. Ti Kam me shoh doli. bi kryet e djalit vetëm gjëje. Ti më du me dal, s'do me nxjerr. Po Alban, pyeti herë po ta gjë. Po të kam shumë burë, ti e di. O xia. O xia, mos e bën me myll live-in. Kam shumë burë, se e ke bën ai të mirë. Nuk ta hedhim poshtë. Tani të flasim si burrat. Edhe me vado me fol si burrat, a dalim ta bëjmë këtë romuj që ish këtë mileti me ne, e ti dhesim ta, vari ka e ndodhi që atë ndodhi pastaj se duhet për Ata mbyllim si të histori ordinere TikToku, se nuk fiton ti asnjë gjë, as nuk fiton Eli asnjë gjë, as nuk fiton Mojsi asnjë gjë, as nuk fiton Albania, as Alex Visha, thjesht qesh populli me ne, tallin lesh me ne, edhe ne bana gazi i miletit. Unë të kom pa thonë një herë që do takohemi edhe do të sqarohemi. Ti tash nëpërmes TikTokit mu sqaru na shohim nesër apet. Ja, unë nuk shaj pa më shati. Unë s'ta pata thonë atëherë për trimëri ose për diçka, po thash takohem ule me pi një kafe, sqarohemi edhe kryjmë muhabeti. Ti e morë Në rregull. si kërcënim. Po në rregull, në rregull. A do të vish? Shiko janë çdo Do të vi. 4000 veta, 4000 veta. Do të vi. Po të ndodhi gjë, kam him tokë unë, po të ndodhi gjë, të vish si burrat merr na vesh, o të vritna, Do të vi. o të japim dorën njëri tjetrit aty. E ta Do lëmë të vi. si dram TikTok. Do të vi. Unë aty xia do me thani zojë, si burr shtu se mirë e keq nuk jam legen. Unë për nanën tane të kërkoj ndjesë. Edhe për gruan tane që të kam shat, kërkoj falje. Nuk është vajza 15 vjeçe e jotje, të kërkoj falje. Kur takohesh me Mojsin, ke mu rregullu. Unë të kërkoj falje mes 4000 vetëve, se nuk jam djalë shkërdhat. As ti nuk je, as El Parubi, ja po ta them kështu. Edhe mes hapni edhe komentet, s'ka gjë që unë të shajnë njerëz, le të shajnë mu. Unë për nanën tane, edhe ti më kesha edhe babën vdekun, e di shumë mirë ti. Kesha edhe familjen, ke fut edhe njerëz tjerë, ke pas nerva tuja, unë s'kam fut në herë Alban Nikollin, as A kom shajt Elin, në herë i pari? ha? A kom shajt i pari në herë? Po tani i pari viktima, tani ati masim pejte e miletit, kush ka sha ma Po, shumë, a kush kom ka sha njëri në herë i pari? Jo, mund Am ke ke sha, dyshu që e vetëm shaj mund ke sha i pari, kanë njëri nuk e sha i pari, mund ke Ja, nga ja, smuve. ja. Na të kom ngacmu me shaj, s'kom shaj i pari. Po më ke ngacmu, po ku e di ti çfarë hallesh kam unë, më ngacmon ti mu 36 vjeç djalë, unë kam problemet e mia, çfarë borxhet kam bën ty, përveç se kam pa pastu fotografitë në live-in tem, kam pa postu, ore thuni turp sa dushti, ore s'ka faj as nana eme, as nana këtij. E a kupton, turpin e ha unë. Kur takohet ky Për me atë mua? arsye i lojmë familjar, na të rritën njëna dytë, takojmë, ulemi, bisedojmë, qysh Po, tati ose a pejtojmë ose takojna, vritëm. unë, xia, unë më lejohet vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jam mi gjyqde me 4 qershor. A do me pre biletën ti? Do të vi, Edhe unë, ti do ke të vi, pare, të bon. hajde ku Bon, dush ti, do të vi. una që atje me burra, edhe sqarona, o vritna, o mbyllim pakta nuk i shem trapin familjarëve tuaj se s'kan faj as familjar tuaj, as familjar të nis janë të punu ka 8 orë, edhe tujt punojnë. As Fiks. nana jote, as baba jem që ka vdek, e ta mbyllim shit muhabet. Tani për me të shame, unë dalë e shaj shto, s'ka bje nane që më nalë, po s'du me sha ma. As du me sha që t'Alban Nikollin që më bën intriga tanë ditën, më shmen tronin, unë kam hallet e mia, nuk du me sha ma. As i gjë. As ti. Ti në që se je njeri, mos na shaj mo ne, në për audienca, në për zhana, ruj qetësinë edhe këtyne zhanave, prit biletën edhe, po nuk të erdhi me të taku moj si Doda, e shifsha nanën time mes 4000 vetëve. Me më vra djepën. Unë U kry. as nuk të vi me të vra, as me pre, as me therë, kam shku me vra, po më kanë hik me vra. E di shumë mirë ti ca njerëz, më kanë provoku, kanë desh me harë pare tuja, pare të Albanit, ose tjetrit, ka rëndësi. Po unë nuk do të vi as me u vra, as me u pre. Hajde ti New York, edhe unë si burrën tavolin, edhe me El Parubin, me mu, po të preu kush mbes, atëherë jam unë djali ma bythqir, edhe El Parubi le çuna është i mërzit. Mos e keqkuptoni me El Parubin, është i mërzit e çuna, ka edhe drejt, siç ka edhe Semi, kam edhe unë, kanë tanë. Ju komentusit, ju shkërdhata komentus, nuk shkoni ju në burg as ju për ne, për mu, as për Semin, as për Albanin, as El Parubin, as nuk bjeni ju më gjak ju komentusit për El Parubin, ja u tregoj unë, unë bi në gjak për ata, ai bje për mu rëp, as nuk bje Semi Dubajt, ju për Semin e Dubajt se ikni me vrap në lagje, as i gja, unë nuk du mu sha në internet. As të ka thënë kush ty që ke spionu atë Alex Vishin e di vet, është 36 vjeç mosh me moj si dodën, i del zot vet, ka vlla, ka nan, ka bab. As du mu marr, kam videon unë të Albanit, keti temen, nuk du mo, jam lëp. Tani ose e fillojmë e gatrona për ditë pim kokra na njani, njani ka me shku burg, njani me vra vetin, njani në gjenjë kome, ose ta myllim qëtu, edhe takona si burra, e myllim që të muhabet interneti, se mu për veti kur shoh videot e mia më vjen marre, pavarësisht se mu më keni ra në qafë. Kaq. Dakor, takohemi si burrat edhe flasim, s'ka problem. Unë s'kam asnjë gjë tjetër. Në shasha unë në i komentu se të vjen ty me të sha, e të thot, ato të sha Mojsia, ato të degjeneru Mojsia, Mojsia s'ka punë as me ty, as me El Parubin, as me asnjë gjë. El Parubi e çuna që komentoni ju intrigagjit e TikTokut, edhe ke gufundi Aleksit, unë me thënë drejtën kam prit. Edhe ke gufundi ku ke hap tim, kin pa bo blok, se kam marrë me i fut 500 dollar, që sa kam pas mundësi, kam desh me i fut 500 dollar, nuk do mu zanë me kërkanin, nuk do mu sha në internet, se burgun ku kam qenë unë burg ka ardhë veç El Parubi më ka nxjerr, nuk më ke nxjerr as ti Sem, as ky Alban Nikolli, se kam ndru edhe lek me Albanin. Shky Albani s'ka ardhë, as Petrit Loku, as Ina Gjoka, as tjetri, as kërkush. Veç një gjë sa për publik. Kam pas Veç një gjë, Alban, Alban, të lutem, veç një gjë sa për publikun. Unë s'kam mujt me ardhë te gofondi i fundit, sepse unë kam 7 gofonde të hapura që jam të marrë me to, vlla. Unë s'muj mu shkyn të nanë. Po e unë, unë një herë, unë një herë ke gofondi kam desh, unë jam vetë më ke thanë ti jam strateg, unë kam desh që të fut të Aleksi me, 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 Aferim atyne, bravo ju qoftë. Edhe unë kam desh me të fut edhe ty me të thënë drejtën. Ka marrë Zeka, ti e ke shok ngusht edhe ne e duam fort edhe është djalë besnik. Ka marrë Zeka, edhe ka thënë kështu gjanash, e kena lënë muhabetin, se janë do burrat në dhoj nuk janë fëminasha, as nuk janë 15 vjeça, edhe kam desh që edhe ti të ulesh, të futesh taman në rreshtin me burrat ku rrinë njerëzit që s'kan intriga, s'kan pabesllike, s'kan gjana, të rrish aty. Tani, unë të pres ty për dy javë në New York. Të vish se ti ke lek, ke mundësi, ke green cardën e kuqe, si Mojsia, ma të madhe se Mojsia, hadja vllajem, ulesh aty, baj muhabet, ose na gjujër ti shoku, ose na jep dorën, se janë të shesh katuni e mileti shtu të tallkarin me ne. Kash. Janë të shesh me mu të parit, mu më vjen marre për veti, mu s'më ka borxh nana jote. As, as fmit e tuj, as kushena jote, as më ka borxh kërkush. Kërkush, o çuna. O çuna, mos shkruani atë të kërku ky. Unë e vendos vetë ke live jem. Ke live jem o çuna, nuk më ka dhënë komand as ky, as Alex Visha, as Eli, as kërkush. Më ka dhënë Mirush Burga dikur, e kam gju për respekt, jo për forcë. Për respekt, po kisha bo gabim, jam budall, unë e keqja vetit jam o xia, du me pa punët e mia. Unë du që të rregullohesh me Elin, me mu, me Alex. I ka një.